edhe umeti islam kur nuk hub se dikush neve na vret. Është shumë e rëndësishme me kuptuar na edhe këtë botë këtë porosi. Umeti islam nuk zhvillohet se dikush neve na granaton. Nuk paksohet numri umeti islam se dikush neve na bombardon. Nuk zhvillohet numri umeti islam se dikush neve na e pish shtëpiat. E na vjet pasurinë që na ka dhënë Allahu. E na sjell pushtetar zullumqar. Asnjëherë, pasha Allahu në madh, ja, tash në Gaza e kemi shembullin konkret. Megjithse numri i të vrarëve ka mbërrit 13,000, para dy javëve numri i fëmijëve të lindur ishte 11,000. Sa vrasin ata, Allahu dhul xhelal çon edhe më tepër fëmijë. Andaj, umeti islam nuk ka nevojë më u piklu nga numri i madh i viktimave që shkaktojnë luftat e padrejta kundër muslimanëve. Pse na kujtojnë që kanë vdekë, e kanë përfundu, e Allahu dhul xhelal çka po na thot? Po na korrigjon dhe po na edukon. Wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata. Mos i llogaritni ata që janë vrarë në rrugt të Allahut që janë vdekur. Bel ahya'un 'inda rabbihim yurzakun. Ata janë të gjallë. Te Zoti tyre furnizohen. Farihin bima ataahum Allahu min fadli. Të gëzuar me dhuntitë e shumta që Allahu aty ua ka dhënë. Ti qan, ti mërzitesh dhe pikëllohesh për ta. Ata të gëzuar për shpëmbimin dhe për zgjedhjen dhe dhuratën që Allahu ua ka dhënë atyre. Farihin bima ataahum Allahu min fadli wa yastabshiruna bil ladhina. Dhe japin mysh dhe atyre tjerëve që janë mas. Dhe japin mysh dhe neve që jemi gjallë. Që urdo lype shahid lukun se nuk ka dhurat më të mirë që të e për Allah se sa me qenë shahid për hirtë Allahut dhul xhelal, për të mbrojt dinin Allahut dhe për të mbrojt vatanin ta.